Një përfaqësi e pallatit me numër 15 në lagjen 12 në Durrës protestuan sot përpara bashkisë për vonesën e nisjes së punimeve në objektin që u dëmtua nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Banorët kërkuan takim me kryetaren e bashkisë Mirjana Sako, por nuk arritën të takonin. Përfaqësuesit e banorëve të pallatit thonë se procesi i rindërtimit është selektiv. Sipas tyre ka patur dhe abuzime sa i përket shkallës së dëmtimit që ndryshua nga DS3 në DS4, por kanë kaluar tashmë 3 vite nga fatkeqësia natyrore në pallatin shumë katësh në lagjen 12 nuk ka nisur akoma puna. Ne jemi pallati firmës Gora, te Markata, kemi i lam 3 vjet për 4, por rrimë qëra. Atëre bashkia na ka thënë që do filloj. Vetëm këtë përgjigje duam nga bashkia, ne s'duam në një gjë tjetër. Pra nuk kanë filluar punimet? Jo, absolutisht asë gjë. Vim këtu, ju themi, qa do bëja, do filloj, le dalin në thonë një përgjigje, ka i duam. Për palatin e firmës Gora, pra u bën 3 vjetë, jemi në vitin e 4, që jemi në pritje për të fillu puna për riparimin e palatit. Jemi 60 familje plus dyqanët poshtë, shkon 65. Ta logaritish i bie mbi 15 milion lek bonus qeraje paguan bashkia për banorët atij pallati. Dhe nuk e di, me gjithë këto lek për 3 vjet, do të ishte bërë jo një herë ai pallat, por kështu disa herë. Por vim këtu niveli i dëmit që është klasifikuar. DS3-sh. Fillimisht DS3-sh. Pastaj me ndërhyrjen e 2-3 personave që patën se çfarë patën fijet e korrupsionit e kaluan DS4. I nxorën preventivin e rikonstruktimit 78%, donin ta shemnin, e shpëtuam nga shemja, por po vonon fillimi punës për riparimin. Aktualisht i banonin në ato palat? Jo, në ato palat nuk banojmë, dhe bile duke qëndru kaq shumë jashtë, palatit ju vjodh rjeti elektrik, duke qëndruar kaq shumë lak palatit, është vjedh komplet rjeti elektrik, jam vjedh gjithsahat të ujtë, kam filluar dhe vjedhjën e kangjelave. Jemi këtu, që të themi neve, ne po bëjmë 3 vjetë që po rrim për jashtë. Pallati jon është caktuar DS3-sh nga ndërkombëtarët. Mbas andajta me ndërhyrjen e disa personave, po në pallat e çuan DS4 se ashtu ju luer diste ca personave. Muar një inxhinier privat, inxhinieri privat vajtjet e pallati e nxori DS4. Donde ta shemte, 78%, kur ai nuk është për 78%, ai ska, kolonat i ka në regull, shkallët i ka në regull, vetëm tullat, tre kate janë tullat, ai është 12 katësh, tre kate tulla, për tre kate tulla neve të rrim për jashta, për bejmë ja, i katërti vit kë, por rregullohen palatet, suvatohen nga jashtë, njerëzit janë brenda, marim bonus, neve rrim për jashta. Këtë kërkojmë ne. Ne duam nga bashkia që neve të futemi brenda sa më parë. Fillojmë puna. Vim të bashkia, vim të inxhinieri, do fillojmë. Po bëjmë 3 vjet neve, 3 vjet ne kemi bërë 30 protesta. Këtu. Edhe kemi thënë që nuk duam bonusin, duam të vim brenda në shtëpi. 3 vjet neve këto përgjigje kemi marrë, siç po i marrim sot. Këto përgjigje kemi marrë. Ne duam nga bashkia, duam që pallati të fillojnë sa të më parë, të vim brenda në shtëpi. Ta heqim bonusin, vetëm të vim brenda në shtëpi. Këtë kam. Adrianet u interesua pranë bashkisë Durrës për problemin e banorëve, por mori si përgjigje. Me procesin e rindërtimit merret Instituti i Ndërtimit. Është ai që vendos fatet e objekteve që duhen rikonstruktuar apo duhen shembur. Këto probleme me vonesën e nisjes së punimeve e kanë me dhjetra banorë të Durrësit të prekur nga fatkeqësia natyrore e tërmetit të 26 nëntorit 2019, argumentoi Bashkia Durrës.